Meghan Markle festoi ditëlindjen mbushi 41 vjeç, mbretëresha Elizabeth nuk e uron. Dukesha e sukses, Meghan Markle festoi ditëlindjen e saj të 41 dhe merr urime nga princi William dhe Kate Middleton, princi Charles dhe Camilla Parker, dukesha e Cornwallit, por mbretëresha ende nuk e ka uruar nipin e nipit të saj princin Harry. Charles dhe Camilla ndan një foto të Meghan në rrjetet sociale me një mbishkrim ku shkruaj gëzuar ditëlindjen dukeshës së sukses. Shkruan ata dhe përfshinin një emoji me tollumbace. Meghan Markle padyshim që do të ketë një ditë mbushur me argëtim me bashkëshortin e saj princin Harry dhe dy fëmijët e tyre. Djali 3 vjeç dhe vajza Lilibet, e cila mbushi një vjeç në qershor. Familia prej 4 antarësh ka festuar ditëlindjen e parë të Lilibet në mbretërinë e bashkuar mes festimeve të jubileut platinium të mbretëreshës Elizabeth. Princi William dhe Kate Middleton i kanë uruar gjithashtu Meghan ditëlindjen, duke postuar një foto të saj dhe duke dhënë urimet e tyre. Ne i urojmë ditëlindjen dukeshës së sukses, shkruajtën ata në foton që e shpërndan nga duka dhe dukesha e Cambridge. Megjithatë, deri më tani mbretëresha Elizabeth nuk e ka uruar ende të paktën publikisht Meghan Markle.